Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 14 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Qeveria në detyrë ka marrë vendim për t'i vazhduar vendimet rreth masave për parandalimin e përhapjes së virusit korona dhe kontrollit të pandemisë. Vendimi është marrë në mbledhjen e 22 të korresponduese. Sipas komunikatës, vendimi i Qeverisë së Republikës së Kosovës për ndalimin e qarkullimit të lirë të qytetarëve mbetet në fuqi deri me datën 12 prill. Ministri në detyrë i shëndetësisë Arben Vitia do ta rivlerësojë çdo ditë situatën epidemiologjike dhe në lidhje me secilin vendim, pas konsultimeve paraprake me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike, ministrive të tjera të linjës dhe ekspertët përkatës mund t'i rekomandojë qeverisë mbetjen në fuqi, ndryshimin apo plotësimin ose shfuqizimin e tyre, thuhet në njoftimin e qeverisë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës përmes një komunikate i ka përgëzuar përpjekjet e vazhdueshme të profesionistëve të shëndetësisë dhe të tjerëve që po punojnë me mund e me rrezik të madh për ta zvogëluar përparimin e COVID-19 në Kosovë. Ata kanë nevojë për mbështetjen e të gjithëve. Duke punuar së bashku, duke ndjekur udhëzimet e profesionistëve të shëndetësisë dhe lënë anash ndasit mes komuniteteve, e mposhtim COVID-19, ka thënë ambasada amerikane. Ka shkuar në 140 numri të prekurve nga COVID-19. Kështu bëri të ditur Instituti i Kosovës për Shëndetësi Publike, pasi janë testuar 128 mostra të marra nga rastet e hospitalizuara në kliniken infektive dhe nga gjurmimi i kontakteve të rasteve në terren. Nga mostrat e marra, 5 prej tyre kanë rezultuar pozitive, ndërkaq që janë shëruar edhe 7 pacientë, derisa numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është 23. Fshati Smrekonici i Vushtrisë me vendim të Ministrisë së Shëndetësisë ka hyrë në karantinë pas konfirmimit të një rasti me COVID-19. Personeli shëndetësor i qendrës së mjekësisë familjare në Smrekonici dhe i Spitalit Sheikh Zayed që kanë qenë në kontakt me pacientën janë udhëzuar për vetizolim. Komuna e Vushtrisë u ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve që kanë mundur të jenë në kontakt me pacientën apo familjen e ngushtë të vetizolohen dhe t'i lajmërojnë organet kompetente. Kanë filluar të lirohen 95 persona të cilët kanë rezultuar negativ në testin COVID-19. Këta të fundit kanë qëndruar për më shumë se 2 javë në qendrën e studentëve në Prishtinë në izolim. Para lirimit, këta persona duhet të plotësojnë një formular, ku ndër të tjera deklarohen edhe për vetë izolim edhe për 2 javë të tjera. 17 persone janë arrestuar dhe 12 të tjerë janë shoqëruar në stacionet policore gjatë 24 orëve të fundit për shkak se nuk e kanë respektuar vendimin e qeverisë për kufizim të lëvizjes. Sipas policisë, 3 persona janë arrestuar në Prishtinë pasi nuk e respektuan vendimin e qeverisë. Me vendim të prokurorit, të dyshuarit janë liruar në procedurë të rregullt. Për mos respektim të vendimit të qeverisë janë arrestuar edhe 2 persona në Podujev, 3 në fshatin Sllovi të Lipjanit, 1 nga fshati Gremnik i Klinës, 3 persona në Pej, 1 në fshatin Gurakos të Istogut, 1 në fshatin Ponoshec të Gjakovës dhe 1 tjetër në Gjakov, 1 në fshatin Kërvasari të Malishevës, si dhe 1 në Mitrovic. Kryeministri në detyrë Albin Kurti dhe anëtarët e kabinetit qeveritar kanë vizituar Rtk-n, ku janë pritur nga drejtori i përgjithshëm Gadim Kasrati. Kurti shoqërohej nga ministrat Bislimi, Vitia, Hajdari, Bajrami dhe zëvendësministria Hoxha. Gjatë diskutimit u fol për bashkëpunimin sa më të mirë në kohë pandemie me qëllim të informimit të drejtë të qytetarit. Rtk u vlerësua për kontributin që po jep në mbështetje të mësimit në distancë dhe për pandeminë. Delegacioni qeveritar më pas vizitoi ambientet e Rtk-s për të parë kushtet në të cilat zhvillohet puna aty. Pas vendosjes në karantinë të Mitrovicës së Veriut të Zveçanit si shkak i pandemisë COVID-19, drejtori i policisë së Kosovës Rashid Çalaj tha se në Kosovë me leje ka hyrë një numër i madh i personelit shëndetësor nga Serbia, që prej kur ka filluar përhapja e COVID-19, por sipas tij, asnjë individ nuk ka hyrë në Kosovë pa leje. Që policia e Kosovës i ndërmerr
në tërë vendin. Drejtori i Policisë së Kosovës së bashku me Ministrin e Shëndetësisë dhe Drejtorin e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë ka mbajtur një konferencë të përbashkët lidhur me gjendjen aktuale të pandemisë COVID-19 dhe situatës së krijuar në Mitrovicën e Veriut të Zveçanit. Pas vendosjes në karantinë të Mitrovicës së Veriut të Zveçanit si shkak i pandemisë COVID-19, drejtori i Policisë së Kosovës Rashid Çalaj tha se Policia e Kosovës vepron njësoj në gjithë territorin e Kosovës dhe gjitha këto veprime ndërmerren në koordinim me qeverinë e komunat përkatëse. Në Kosovë me leje kanë hyrë një numër mjaft i madh i personelit mjekësor nga shteti i Serbisë në Kosovë, të cilët kanë shkuar në qytetet e ndryshme të vendit në Graçanisë, në Mitrovicë, që të kujdesen për që të vizitojnë spitalet që kanë qenë atje në autoritetet lokale. Mund të them që asnjë individ nuk ka hyrë në Kosovë pa leje. Lidhur me karantinimin e Veriut të Kosovës, edhe Ministri Arben Vitia ka thënë se janë në komunikim zyrtar me krerët e 2 komunave atje. Natyrisht, Ministria e Shëndetësisë ka qenë në koordinim me autoritetet lokale në komunat përkatëse dhe në koordinim me to, ky vendim është marrur nga Ministria e Shëndetësisë prapo e përsëris në koordinim me autoritetet lokale. Kjo është e vërteta dhe kjo është vetëm e vërteta dhe për çdo gjë unë mbaj përgjegjësi publike nëse nuk është kështu. Ndërkohë Naser Ramadani, kryesuesi i bordit të SHSKUK-s, ka bërë të ditur se edhe 3 javët e prillit do të jenë kritike për përhapjen e COVID-19, duke bërë lutje që të përmbahemi deri në fund të prillit. Unë kisha lutë që të përmbahen deri në fund të prillit, pra janë një 3 javë kritike që mund të konsiderohen nga epidemiologët si të rrezikshme të shpërthimit të rasteve të epidemisë së COVID-19. Andaj qytetarët duhet të përmbahen, duhet të jenë faktikisht në shtëpitë e tyre, të dalin vetëm për nevojat veçanta dhe të mbajnë distancën edhe kur dalin 2 metra dhe të qëndrojnë faktikisht në shtëpi duke mbajtur higjienën e tyre personale, që tashmë e kanë treguar veten duke mbajtur në kontroll situatën epidemiologjike. Ministria e Shëndetësisë po mbështet iniciativën e profesionistëve shëndetësor për ofrimin e shërbimeve shëndetësore në komunën e Graçanicës. Po ashtu të gjithë personat fizik duhet t'ju nënshtrohen kontrolleve mjekësore në pikat kufitare dhe t'ju përmbahen rregullave dhe rekomandimeve të IKSHPK-s. Deri më tani gjithsej janë testuar 1743 raste, ku prej tyre kanë rezultuar 135 raste pozitiv, 1 i vdekur dhe 16 të shëruar. Për situatën në Veri, tani do të bisedoj me njohësin e çështjeve të sigurisë, zotin Nuretdin Ibishi, të cilin e kemi në linjë përmes Skype-it. Zotri Ibishi, përshëndetje dhe faleminderit për këtë linjë të drejt për drejt. Përshëndetje gjithë juve dhe një përshëndetje për gjithë shërbimin emergjent Kosovë, edhe Ministrinë e Shëndetësisë, edhe Institutin Kombëtar Shëndetësisë Publike që bëjnë një punë madhore. Faleminderit. Zoti Ibishi, si i keni parë ju zhvillimet në pjesën veriore të Kosovës? Po situata mendoj se është e qetë dhe stabile, institucionet e sektorit sigurisë veprojnë me përgjegjësi të plotë në pjesën veriore, në tallë këfori, pra me prezencë ishte edhe në deminimin e një mjeti eksplozivi që është gjetë rastisht nga një qytetar serb në Veri, dhe normal ato masat që realisht i ka përshkruar qeveria e Kosovës se përket kontrollit domosdoshmë hyrjes mallave, pse lëvizja e personave dhe automjeteve autotarëve nuk lejohet për momentin, është e bllokuar, por sidoqë që të jetë ato që ka u thallë më herët edhe nga institucionet e sektorit sigurisë, pra policia, shërbimet e inteligjencës edhe të tjerë veprojnë në Veri, por rrjetja ime do të ishte më shumë e adresuar që edhe në çështjen e brendshme të Veriut, jo të në pjesët kufitare ku bëhen kontrollat domosdoshme, edhe kontrollat ato që janë emergjente të hyrje e daljeve, por edhe kontrollat fitosanitare të bëhen edhe në pjesë edhe masa tjera shëndetësore të bëhen në pjesë të brendshme të 4 komunave në Veri. Ministri i Shëndetësisë ceku atë se është pra edhe Zveçania, Mitrovica e Veriut janë në fund në karantinë, dhe kjo më vjen mirë që është me vendimin e Ministrisë së Shëndetësisë, edhe pse ata ende nuk janë në kuadër të asociacionit të komunave të Kosovës, që ajo është tash një formë edhe në veprim operativ.
Zoti Bishi, si mendoni ju, a shfrytëzoi Serbia pandeminë e koronavirusit në mënyrë që ti sfidoj institucionet e Kosovës dhe ato ndërkombëtare? Aja çdo i ka shfrytzu këto momente të ndjeshme, jo vetëm për Kosovën, por përgjithsisht për ajon, por edhe për veten atje, pasi që ata kanë probleme të shumta se shumë pjesëtarë të tyre edhe të forcat armatose apo policisë ka edhe raste të vdekjes të tyre që janë përfshirë me koronavirus. Pra, mendoj që çdo herë do të pritur jo të mirën nga ata, edhe do të jenë të kujdesshëm sidomos me mundësitë të infiltrimit dhe të shërbimeve apo pjesëtarëve të shërbimeve inteligjente. Edhe për atë arsye do të në këtë masë pra të jem prezent edhe në mbulimin e pjesës të kontrollit kufirit, por normal edhe në pjesën e brendshme të mbikëqyrjes sigurisë apo të prezencës policisë, po edhe shërbime tjera në 4 komunat në veri. Zoti Bishi, cilët duhet jenë hapat konkret tani të qeverisë së Kosovës karshi kësaj situate të krijuar? Po, mendoj se pari është më emergjente aspekti don shëndetësor, don kontrollet. Fatmirësisht Kosova qëndron shumë mirë në rajon, më e mira është, them kështu, fal masave që ndërmarrën me kohë nga edhe Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, po Ministria e Shëndetësisë, edhe realisht masat të emergjencës tash. Masa tjera që unë i kisha adresuar më tepër në aspektin e sigurisë, sikur që thash, me një aspekt më të madh të kontrollit kufitar, në bashkëpunim me KFOR-in edhe me institucionet tjera sektorit të sigurisë, pra në veri, normal edhe doganat, pasi që në këto momente mund edhe të ketë edhe kontrabandim të madrave, po edhe të gjësendeve tjera. Çështja tjetër është edhe aspekti i kontrollit të ndihmave humanitare. Për arsye se kemi dëgjuar shumë që edhe nga Rusia kanë adresuar që si kanë dërguar mjete nga Rusia sipas analizave që opinionet qytetarëve në Itali, gati 80% e mjeteve që janë dërguar si ndihma për në rastin e koronavirusit në Itali kanë qenë absolutisht të panevojshme apo të krejt për një destinim tjetër. E për atë arsye ne do të jemi të kujdesshëm që përveç asaj që janë panevojshme nga këto dërgesa, mos jenë edhe për një destinim tjetër. Pra, vetëm këto ishte në aspektin e sigurisë, edhe normal që nuk ka nevojë në këtë situatë të ngrisim ndonjë zë të panikës, për arsye se këtë është nën kontroll dhe kemi gjendjen pra edhe në veri mirë, them, në masat më të reja edhe të qeverisë së Kosovës, po njëkohësisht edhe të krejve të institucionet sektorit sigurisë. Ato çfarë shpreh edhe drejtori i policisë zoti Çajlaj, po edhe anëtarë tjerë të këtyre institucioneve që korrespondojnë me aspekte të sigurisë edhe publike, po edhe aspektin e sigurimit të inteligjencës, të trajtimit të informacioneve që kanë një mundësi edhe masave tjera mbrojtëse, po edhe çështjeve tjera që realisht po kanë edhe kritikën kuptim të asaj edhe keqpërdorimin e të dhënave në rastin e personave të caktuar përfshim me koronavirus, që ishte edhe rasti i fundit që u ngrit edhe nga presidenti i Asociacionit të Gazetarëve Evropian. Zoti Ibishi, ne të falenderojmë për këtë paraqitje të drejt për drejt me Skype. Faleminderit edhe për gatishmërinë e juaj të treguar gjithmonë në mënyrë që të diskutojmë edhe këto tema për gjithë shikuesit tanë. Faleminderit. Edicionin e lajmeve vazhdojmë informacionin e fundit. Kryeministrin në detyrë Albin Kurti ka thënë se politikanë në Serbi e Kosovë dëshirojnë konflikt në veri të Kosovës për të realizuar planin për shkëmbim territorial. Në një adresim përmes rrjetit social Facebook, Kurti ka thënë se edhe ideja për gjendje të jashtëzakonshme është në funksion të kësaj ideje. Ai u ka bërë thirrje qytetarëve që ta ruajnë gjak ftohtësinë. Të ndjekim në vazhdim deklarimin e kryeministrit në detyrë Albin Kurti. Qeveria në detyrë me të gjitha ministritë, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, Policia e Kosovës,
Forca e Sigurisë Kosovës dhe mekanizmat të tjerë të shtetit janë 24 orë në punë e 7 ditë në javë duke u ballafaquar bashk kundër shpërndarjes së virusit korona. Kemi numër rekord të testimeve, po na vijnë ndihma e mbështetje nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Numri të infektuarve është 140, i të shëruarve 23, gjërsa kemi një të vdekur. Së fundmi është sërish Ministria e Shëndetësisë ajo që e ka shpallur karantinën edhe në 2 komuna tjera, në komunën veriore të Mitrovicës dhe në komunën e Zveçanit. Mirë po, nuk kemi dashur ta bëjmë këtë gjë me tupan, në mënyrë që krizën shëndetësore të mos e thellojmë edhe me një tjetër. Ka pasur një dasmë në Zveçan para 2 javësh, e cila e ka shkaktuar shpërndarjen e virusit COVID-19 atje. Jemi angazhuar maksimalisht që të ndalim shpërndarjen e virusit, duke ndihmuar të gjithë qytetarët e secilin prej tyre pa dallim etnie a komune. Ne e dim që Serbia ka pretendimin ndaj shtetit tonë të pavarur, të cilin ajo nuk e njeh. Ne e dim që ajo ndërmerr edhe veprime kundër institucioneve tona, posaçërisht në veri. Të gjitha këto ne po i raportojmë tek fori dhe faktorët tjerë ndërkombëtar. Ne veprojmë e sillemi me kujdes, sidomos në këtë kohë kur askush nuk mund të ketë prioritet tjetër përveç shëndetit publik. Po, ka politikanë zyrtar të lartë në Beograd që duan konflikt në Kosovë, sidomos në veri të Ibrit. Mirë po, ka politikanë zyrtar të lartë edhe në Prishtinë që duan konflikt në Kosovë, sidomos në veri të Ibrit. Ata duan të provokojnë tensione, sepse ata duan incidente. Projekti i tyre i shkëmbimit territorial, sikur të realizohej, do të shkaktonte konflikte e gjakderdhje të reja. Ai projekt dështoi. Tash duan konflikte e gjakderdhje në terren për të rikthyer të shkëmbimi territorial përkatësisht të ndarja e Kosovës. Krejt njëjtë është edhe ajo intenca për të shpallur gjendje të jashtëzakonshme me çdo kusht e çmim. Pasi që nuk arritën ta shpallin për ta bërë, duan ta bëjnë që ta shpallin. Ju bëj thirrje të gjithë shqiptarëve, serbëve, pakicave tjera në Kosovë, e posaçërisht në Mitrovicë, që të kenë kujdes, ta ruajnë gjakftësinë e të mos bien në kurthin e atyre, të cilët për të zbrazur shampanjat e tyre kanë nevojë të derdhet gjaku jonë. Mos bini në provokime e insinuata e intriga të ndryshme. Ato janë kurthi në të cilën do të bien vetë ata brenda. Në veçanti i bëj thirrje kryetarit të komunës jugore të Mitrovicës Agim Bahtiri dhe kryetarit të komunës veriore të Mitrovicës Goran Rakić që të mos se acarojnë gjendjen. Kemi nevojë që me gjithë fuqinë dhe dijen tonë të përkushtohemi kundër përhapjes së koronavirusit, i cili nuk na dallon sa jemi shqiptar a serb, të ri, atë moshuar, të pasur, atë varfër. Bashkë duhet të luftojmë dhe të gjithë do të fitojmë. Nuk është koha t'ja tregojmë muskujt njëri tjetrit për interesin e kush e dikujt. Atyre që kontribuan për ndarjen e Mitrovicës dhe e lanë të pazhvilluar e në mjerim për mbi 2 dekada, mos t'ju besoni tash kur kërkojnë sovranitet e integritet nga qeveria që rrëzuan pa i bërë as 2 muaj në detyrë. Piskamat e tyre patriotike nuk janë për shtet, por për pushtet. Brengosjet e tyre për veriun i kanë instrument për vetvete e jo konsiderat për juve. Edhe deklarimet e presidentit, i cili po sillet si njëri nga liderët opozitar, merrni me rezervë dhe me qetësi. E dënja thënjën e urtë të popullit tonë, se kur dhelprës po i digje i bishti, ajo thoshte se po digje dhe gjithë bota. Dhelpra po e tund bishtin e djegur që të na e djeg gjithë vendin tonë. Mirë po jo, nuk do ta lejojmë. Shteti ynë është i të gjithëve dhe secili jemi të tij. Le ta ruajmë veten dhe mbrojmë njëri tjetrin. Qëndroni në shtëpi, mbani pastërtinë, rrini në distancë. Respektoni vendimet e qeverisë suaj gjithmonë në detyrë dhe dëgjoni udhëzimet e mjekëve tanë gjithnjë në shërbim. Ju dëshiroj gjithë të mirat të gjithë juve, familjeve dhe më të dashurve tuaj. Ju faleminderit. Në Shqipëri janë shënuar dhe 28 raste të reja duke quar në 361 numrin e të infektuarve. Ndërkohë ka ndëruar jetë edhe 2 pacient të tjerë dhe tani numri i viktimave ka arritur në 20, ndërsa në 2 spitalet infektive në Tiranë po trajtohen 71 pacient, 11 prej të cilëve në terapi intensive. Vatra më e madhe të prekurve me virusin korona vazhdon të jetë Tirana me 174 të infektuar.
Një shpërthim i përhapjes së virusit COVID-19 në 2 ditët e fundit është vënë re në Shkodër ku janë prekur 38 persona. Deri tani bashkë me 28 rastet e fundit, numri i të infektuarve ka arritur në 361 persona. Gjithashtu në 24 orët e fundit kanë ndruar jetë edhe 2 pacientë dhe deri këtë të diel numri i të vdekurve ka arritur në 20. Kjo rritje e numrit të rasteve në Shkodër dhe Tiranë tregon edhe një herë mos respektimin e distancimit social dhe masave të kontrollit të infeksionit, që Ministria e Shëndetësisë vijon të rekomandoj çdo ditë në të gjitha komunikimet publike. Në mesin e 71 pacientëve të shtruar në 2 spitalet Covid në Tiranë është edhe një fëmijë, 11 pacientë janë në terapi intensive. Në shërbimin infektiv, aktualisht gjenden të shtruar 64 pacientë, 5 prej të cilëve janë në terapi intensive, ndërkohë që 1 mbetet i intubuar. Në spitalin Covid-2, Shef Qetndroqi, ndodhen 7 pacientë të shtruar, 6 prej tyre në terapi intensive, ndërsa 2 prej të cilëve janë të intubuar. Në të 2 spitalet Covid, aktualisht po marrin shërbim 71 pacient. Nga e hëna pritet të ketë disa lehtësira për sa i përket orarit televizjes së qytetarëve, por qeveria ka paralajmëruar ndeshkime për ata që shkelin masat në fuqi deri edhe në heqje lirie. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Me informacionet më të reja takojemi në edicionin e orës 15. Mirëmbëjtje.